Pse Ajnshtajni nuk vishte kurrë çorape? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Albert Ajnshtajni ishte njëri I pazakon, kënaqësia dhe përmbushja më e madhe e të cilit ishte në mendimet rreth teorisë shkencore dhe mendimet jashtë kutisë, si profesionalisht ashtu edhe shkencërisht. Profesori nuk brengoset rreth krejes së tij, shpalos Helena, sekretarja e tij. Stili I flokëve të tij erdhi për shkak të neglizhencës. Ai kur nuk mbathte çorape, madje as kur ai ishte ftuar nga presidenti Roosevelt në shtëpinë e bardhë. E vërtet, konfirmonte Einstein. Nuk më pëlqejnë as rrobat e reja dhe as llojet e reja të ushqimit. Dhe unë bisedoj në mënyrë të njëjtë ndaj çdo kujt, qoftë ai një njeri I mbledhës I mbeturinave, dekan I një fakulteti ose president I Shteteve të Bashkuara. Pjesë e sharmit të Einsteinit ishte pamja e tij e çrregullt, flokët e pakrehur, mosmbathja e çorapeve dhe rrobat e pahekurosura, të gjitha për të përvetësuar brendin e tij, edhe pse kjo nuk është një shprehje që ai do ta përdorte. Albert Einsteini ishte shumë krenar me faktin që ai kurrë nuk mbathte çorape. Ai njëherë I shkroi kushërirës së tij, më vonë gruaja e tij e dytë, Elsa. Qoftë edhe në rastet më solemne, unë ja dilja mban pa mbathur çorape dhe e fsheja mungesën e qytetarisë në këpucë të gjata. Por Einsteini nuk e bënte këtë për shkak të rebelimit. Kur isha I ri, shkruan në një letër tjetër, unë zbulova se gishti I madh I këmbës gjithmonë bënte një vrim në çorape. Kështu që unë ndalova së mbathuri çorape. Por pse kjo do të duhej të nënkuptonte që ai të largohej nga komfori I çorapeve? Pse të mos blinte të reja, kur të vjetrat I shyeshin? Për Einsteinin, çorapet ishin të bezdishme për shkak se ato shpesh bëheshin me vrim. Plus, pse të mbathësh çorape dhe këpucë kur do të mjafton të vetëm njëra prej tyre? I tillë ishte gjeniu.